bletës, kushton më pak. Ulet. Ka shumë njerëz të cilët vinë dhe blejnë për shembull koçerë blete? Ka shumë njerëz që marrin cilësinë. Ai vjen këtu në park, thotë, unë dukesh më të mirë, më sa dush, thotë, po unë dukesh më mirë. Ju keni gjithë këtë sipërfaqen këtu, pa, është dhe pjesa poshtë që është e gjitha me bletë. Bletët kryesisht për të marrë atë nektarin e luleve, ku dalin në gjithë këtë lëndin që ju keni përreth? Dalin, bleta ikën deri në 5 km, faktikisht, po deri në 3 km e bjen nektarin, e bjen normal. Mëse mbi 3 km, shka sa për nevojët veta, dhe 5-6 km mund të ikë bleta. Kur vinë që marrin mjaltin, për çfar e thonë që e përdorin më shumë? Për përdorim për fëmijët, për moshat të treta? Po, përdorim për fëmijët, për moshat, gjithë dhe përdorin mjaltin. Mjaltin është shumë i mirë, shumë kurus, ka vitamina, është shumë i mirë, mjalti që mështë i bletës. Qfar sëmundje për shumë mund të kuroj mjalti i bletës? Të shtë i ka loj smonish, loj gjanash, loj problemesh, a i ullë kolesterolin faktisht. Që ndimon? Ndimon. Ju vetë farë mjalti preferoni që të konsumoni? Ska problem, unë e vilë mjaltin, unë atë kavanozin që kam, si e kam meshit, si e kam për vetës me interesa. Do më thonë, nuk bëjnë darje mjalti. Ka nga ta që thonë që kam e merak që ta marë mjalti se nuk kam shumë besim. Po, ka shumë njërë se... Për shumbull, ata që janë skeptik, ju si i bindni për shumë? Ata i marim, i qëmë ke bleta, ja si që ke artistit, e marim, nëzirim kërnizat e mjaltit, i cëndrëfëgëm, ja japim mjaltin direkt. Edhe në qumshin ashtu e bëjmë live direkt, për shembull, ke njerëzit që s'kan besim ke qumshi, e marrim me ti, ose që shkojmë me ti në shëngjesh, e ne marrim qumshin direkt live. Edhe e ka në mënyrë transparente për ta parë edhe për ta vëzhguar. Transparente, çdo gjë ka transparente. Njerëzit që kërkojnë transparencë, na mund t'i bim ke bleta dhe mund t'i japim direkt live. Ke klient shumë besnik të cilët të rikthehen sërish? Ata klient që vetëm se kanë ardhur duke ushtu klientët, jo që na kanë hi klientët. Nga janë kryesisht klientët, nga cilat vënde? Nga gjithë Shqipëria, po Tirana, si zakonisht ma shumë, sepse nga me qenë akto afër Tirana, se kanë ma... Si u gjenë klientët me njëri tjetëri, po shumë, po thonë që kam gjithë mjaltë mirë? Bletarët janë shumë të aktivizu me rrjetet sociale, në në udhim edhe rrjetet sociale, për shumë, udhim poste, gjona, dhe njerëzit e shofin, vinë, plus asaj që kina në klientit. Ka nga ta që thonë për shëmbull, më kanë thënë që ju keni mjalt të mirë, mjalt bio, thuhet, përdoret kjo si term? Po, po, thonë, sepse... Apo mjalt natural, se gjithmonë, do më thënë, ka një loj, si thua është konfuzioni, se nga trimi mi dizityre termave. Faktikisht, se më varët fjallës se si e kupta. Ju, që jeni bletëritës. Po, ne i thonë, merë, për shëmbull, i thonë, merë këtë kile në mjaltit, në njëni që thotë, unë duhë 10 kile, 20 kile. Në i thonë, merë këtë kile, qojë, pravojë, në rrasë të pëlqen, mund të vishtë mashtë tjetërin. Në rrasë të pëlqen, s'ka problem. Ka dhe nga ta për shumë që e kanë këtyrë, si kanë pëlqyrë, po, kemi të sinqertë.